Sonia Lesotri, Adelaida Daico. Për shëndetje të gjithëve, unë jam Adelaida Daiko, dhe këtu së bashku me mua janë antar të ardhshëm të forumit trinor të Partisë Demokratike. Të gjithë ne jemi pjesë në shkollën e mesme Konica në Durrës. Gjithashtu, sa po kemi krijuar faqen tonë në Facebook, dhe ftojmë të gjithë të rinë të bashkohen me forumin rinor të Partisë Demokratike. Ndihemi vërtet krenar për këtë nisëm të re, për këtë angazhim që kërkon sa përgjegjësi, aq edhe për kushtim. Pasi ne besojmë tek një ardhmë më e mirë për vendin tonë dhe për brezin tonë. Një pjesë e të rinjve këtu me mua do të marrin pjesë në këto zgjedhje si votues për herë të parë, ndërsa për shkak të Edi Ramës, disa të tjerë që nuk janë ende 18 vjeç nuk do të votojnë. Por me kënaqësi mund t'ju konfirmoj se ata janë gjithsesi të vendosur dhe të angazhuar aktivisht për të kontribuar dhe për të siguruar që zëri i tyre të dëgjohet. E ardhmja në fakt është më afër se ç'duket, dhe shumë shpejt ne do të vazhdojmë studimet universitare e të zgjedhim se ku dhe çfarë do të studiojmë. Dhe për ne është më së qartë se mundësitë e zgjedhjeve të cilat na ofrohen sot janë pikërisht rezultati qeverisës së Partisë Demokratike. Më tej akoma, do të na duhet të zgjedhim karrierën profesionale dhe të ndërtojmë dhe ne familjet tona. Do të hapim biznese të reja dhe do të punojmë për të përmirësuar komunitetet ku secili prej nesh bën pjesë. Dhe për ne është më së qartë se e drejta e zgjedhjes mes alternativave është pikërisht nga mundësitë krijuara nga qeverisja e Partisë Demokratike. Dhe kjo, sepse Partia Demokratike në vijimësi ka mbështetur të rinjtë në të drejtën për të zgjedhur e për të vendosur vetë ata për të ardhmen e tyre. Partia Demokratike ka treguar me angazhimet e veta se në fokus të vizionit dhe të punës së saj është përmirësimi i jetesës së të rinjve, në mënyrë që brezi i ri t'i gëzoj ato mundësi të cilat prindërit tanë asgjë nuk i kanë imagjinuar. Ndaj ne, të rinjtë që mbështesin Partinë Demokratike, sepse ne duam të ecim përpara dhe së bashku do të shkojmë përpara. Përpara me Partinë Demokratike, përpara për të rinjtë, përpara.